Përshëndetje shikuesve të Shigjirokastrës, do të jemi bashkë në të ditari informativ lajme shkundër të tjera do juftoja të ndiqnit. Mbrojtja e lumit vjos dhe përmirësimi parametrave të ekosistemit natyror ka qenë tema një diskutimi që prefektura e Gjirokastrës ka realizuar sot me pjesëmarrjen e shoqetave mirëdhësore dhe përfaqësuese të institucioneve publike. Prefekti Odise Kote vuri theksin te pritshmëritë e këtij projekti ndërkohë që kërkoi bashkëpunim dhe masa konkrete në teren. Pas 3 dekadash rruga që do çon në pikën turistike të syrit të kaltër është asfaltuar. Ky do të jetë sezoni i parë turistik që vizitorët, të cilët tashmë kanë mbritur në këto ditë, nuk kanë hasur vështirësi për të vizituar këtë mrekulli të natyrës shqiptare. Programet e nxitjes së punësimit edhe këtë vit do të vinë me risi të reja në shërbim të komunitetit. Agjencia Rajonale e Punësimit dhe Aftësive në Gjirokastër ka prezantuar 4 programe në fokusin e të cilave janë punësimi i brezit të ri. Me profesion ushtarak dhe pasion për artin figurativ, kjo është historia 62 vjeçarit Rustem Majko, të cilin dashuria për pirografin dhe gdhëndjen e gurit e shtiu të çelat e lien e tij në zonën e pazarit karakteristik të Gjirokastrës. Për këto dhe të tjera, juftoj në ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjërësisht. Mbrojtja e lumit të vjos dhe përmirësimi i parametrave të ekosistemit natyror ka qenë tema një diskutimi që prefektura e Gjirokastrës ka realizuar sot me pjesëmarrjen e shoqatave mjedisore dhe përfaqësuese të institucioneve publike. Prefekti Odise Kote vuri theksin te pritshmëritë e këtij projekti ndërkohë që kërkoi bashkëpunim dhe masa konkrete në teren. Në prefekturën e qarkut të Gjirokastrës është zhvilluar takimi rajonal ku është prezantuar projekti për mbrojtjen e vjosës. Gjatë mbledhjes, prefekti Kote ka kërkuar më tepër profesionalizëm, rezultate në teren dhe pjesëmarrje komunitare me synim për forcimin e përpjekjeve për menaxhimin e qëndrueshëm të pellgut ujmbledhës të vjosës. Gjithashtu, bashkëpunim me masa konkrete të përbashkëta të njësive të veçqeverisjes vendore për ruajtjen e ekosistemeve natyrore. Ne nuk mund të kemi sukses në turizëm, nuk mund të kemi sukses në zhvillimin e ekonomive lokale që mbështesen mbi këtë turizëm, pa pasur një peisazh turistik të pastër, të virgjër, pa pasur florë dhe faunë, pa pasur ekosisteme të sakta. Kështu që në këtë kontekst, si prefekt i qarkut Gjirokastër, unë do të ofroj gjithë mbështetjen dhe bashkëpunimin, në mbrojtje të lumit vjosa, në mbrojtje të ekosistemit, në mbrojtje të florës dhe faunës të këtij rajoni. Unë besoj që ky është një mision, nuk është thjesht një punë projekti apo një punë e thjeshtë disa shoqatave ose njësive të qeverisjes vendore, por është një mision kombëtar për mbrojtjen e natyrës, për mbrojtjen e mjedisit, për mbrojtjen e lumit. Në këto 3 vjet ne në fakt do punojmë më së shumti në basenin e Vjosës për disa arsye, e para për arsyet historike edhe tona si organizata të cilat punojnë për vitin e përmendur për vitin e katërt për pjesën në Vjosë. E dyta sepse shkon në linjë edhe me ato çfarë është duke ndodhur, siç është mbledhja sot në Dropull nga iniciuar nga ANPU, të cilët janë tani në fazat shumë të hershme të hartimit të planit integruar të menaxhimit të basenit të Vjosës, i cili do të filloj me draftimin, besojmë në vitin 2023. Problem kryesor ka qenë, ka dhe vazhdo të mbetë në fakt, është pjesa e shkarkimit të ujave të ndotura, që dhe ato gjithashtu paktën në tepenet për mesa di edhe në përkërësirë për mesa, sepse nuk është se ndryshon dinamika e qyteteve tona, dhe të janë mjaft gjashme dhe takohen për të thuaj se në ditën pikë përse i përket problematikës. Ato ligjë bashkëtetë e veteranëve në fakt është duke përfunduar planin e përgjithshëm vendor i cili përcakton dhe ndryshimin e vendbullimit mbetjeve nga pjesa lumore që ka qenë deri më sot dhe vazhdon të jetë dhe në të mëndi që krasin, për të aspostuar një zonë cila është shumë largë dhe nuk përfshin të program pika. Projekti e Speed for Vjosa, që u prezentua në prefekturën e qarkut të Gjirokastrës, synon të përmirësojë ndjeshëm parametrat e mbrojtjes së ekosistemeve natyrore, florës e faunës dhe të vetë lumit Vjosa.
Pas tre dekadash, rruga që të çon në pikën turistike të syrit të kaltër në Sarand është asfaltuar. Ky do të jetë sezoni i parë turistik që vizitorët të cilët tashmë kanë mbritur në këto ditë nuk kanë hasur vështirësi për të vizituar këtë mbrekulli të natyrës shqiptare. Syri kaltër në rrethin e Sarandës në këtë periudhë pranverore është një ndër destinacionet më të vizituar. Edhe pse në këtë pikë turistike po vazhdojnë punimet për rehabilitimin e rrugës, sërish turistët venda se ata të huaj që vizitojnë Sarandën nuk e lënë jashtë agjendës e itinerarit të tyre si një ndër destinacionet turistik më të bukur në jug të vendit. I've already visited Tirana. Unë jam nga Gjermania, po qëndroj në Shqipëri për 3 javësh. Kam vizituar si fillim kryeqytetin Tiranën, pastaj jam dalur në Durrës dhe tani në Sarandë. Në Shqipëri na pëlqen shumë natyra, është shumë interesante. Në Sarandë veç syrit të kaltër, i cili po na pëlqen shumë, pasi është tira e parë që po e vizitojmë, na ka pëlqyer edhe Kalaja e Lëkursit. I never go there, going here and Unë jam nga Kosta Brama, po qëndroj në Shqipëri prej gati 7 ditësh. Kemi vizituar si fillim Tiranën, më pas Korçën, Përmetin dhe Gjirokastrën. Më kanë pëlqyer shumë të gjithë qytetet. Në Sarandë sot kemi ardhur, nuk do të qëndrojmë shumë. Syrin e kaltër është hera e parë që po e vizitojmë. Pasi ta shikojmë më mirë, do të kemi një përshtypje më të mirë për ta përshkruar. Ne do të vim përsëri në Shqipëri, pse jo? Pasi këtu po na pëlqen shumë. Më shumë në Shqipëri na ka pëlqyer njerëzit, mikpritja e tyre. Saranda është qyteti më i bukur që kemi vizituar nga deti dhe natyra që ka. Syri kaltër është shumë i bukur gjithashtu. Edhe pse po bëhen punime, po e shijojmë shumë natyrën këtu. Sipas teknikut të punimeve Dritan Hatoçi, në këtë si turistik është punuar intensivisht për zbatimin e projektit, i cili brenda 2 ditëve pritet të përfundojë totalisht. Sipas tij, ky investim ka përfshirë rrugën kryesore, parkimin, kursit e biçikletave e të tjerë. Punimet vazhdojnë nga syri kaltër deri te diga. Sot marrin përfundimtare, marrin të gjitha punimet. Do të kemi larje pastrime, me gjelbrimi është miell, pemët janë miell të gjitha. Në këtë investim përfshihen bonjat e reja, bonjat publike, përfshihet edhe belvedeja ke syri kaltër. Pastrimi, skrapatat, është bërë shtrim hapje trase rruge, mushje me çakull, shtrim në rrugës komplet beton, trotuaret në beton dhe me stampim. Nga data 1 mrapa është përfunduar çdo gjë. Është hapur si rrugë. Ditën e sotme marrim me këtë pjesën e betonit që kanë ngel pa marrë. Kemi ja 2-3 orë punë, edhe vetëm larje e pastrim. Ky investim i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit pritet që t'u vijë tashmë në ndihmë vizitorëve që zgjedhin të vizitojnë këtë zonë, të cilët e kishin të vështirë të udhëtonin drejt syrit të kaltër për shkak të rrugës. Programet e nxitjes së punësimit edhe këtë vit do të vinë me risi të reja në shërbim të komunitetit. Agjencia Rajonale e Punësimit dhe Aftësive në Gjirokastër ka prezantuar 4 programe në fokusin e të cilave janë punësimi brezit të ri. Agjencia Rajonale Punësimit dhe Aftësive pritet të çel programet e nxitjes së punësimit për vitin 2022. Sipas të dhënave nga kjo drejtori edhe përgjatë këtij viti janë 4 programe, ndërsa risia është shtimi një programi i cilësuar punësimin në komunitet. Drejtoria Rajonale e Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive shumë shpejt preqet filloi programet e nxitjes për vitin 2022. Siç kemi thënë dhe më përpara, janë 4 programe që ne zbatojmë si zyrë punësimi, si që zbatojmë të gjithë Shqipërinë, sepse jemi të unifikuara. Kemi 2 VKM që janë, një që është ere për këtë vit, që janë VKM-ja për punët publike në komunitet, si dhe VKM-ja e vetë punësimit, e cila filloi pilotimin vitin që kaloi, dhe këtë vit presim që të kemi një zbatim më të detajuar dhe më eficient të këti programi. Objektivat janë dërguar nga drejtoria e përgjithshme dhe janë marrë gjitha masat nga ne si drejtori që të kemi një zbatueshmëri dhe një përfshirje të gjithë të papunëve të regjistruar në përzyra tona. Në një nga VKM, që është VKM-ja 17, që është dhe pjesa për praktika profesionale, që është për përfshirjen e të rinjve që kanë mbaruar 2 vitet e fundit studimet e larta, kemi të dhëna shumë të mira, sepse ka qenë një nga VKM-t që kemi të zbatuar në gjitha subjektet, si private, ashtu dhe shtetërore, dhe eksperienca ka qenë shumë e mirë. Presim gjithashtu, kemi shumë të interesuar në bashkëpunim dhe me Universitetin Gjirokastër, të regjistruar nga këta studentë, të cilët presin që të përfshihen në praktika për këtë vit që ne po flasim.
Por gjatë vitit që lam pas, u përfshin në këto programe 260 persona. Me profesion ushtarak dhe pasion për artin figurativ, kjo është historia e 62 vjeçarit Rustem Majko, të cilin dashuria për pirografin dhe gurgdhendjen e shtyu të çel atelien e tij në zonën e pazarit karakteristik të Gjirokastrës. Pasioni për pikturën dhe ardhja e turistëve kohët e fundit në Gjirokastër kanë nxitur ish ushtarakun 62 vjeçar Rustem Majko të hap prej 5 vitesh ateljen e tij në pazarin karakteristik të qytetit të Gurt. Rustemin e gjejmë në ateljen e tij duke gdhëndur suvenire të ndryshme në gur. Ai rrëfen për RTS Gjirokastra rrugëtimin e tij drejt artit, duke cituar se ka ushtruar që prej moshës së hershme rinore. Dashuria për pikturën. Dikur shpejt, kam pasur një për piktur, pavarësisht se çdo gjë në periudhën e rinisë sonë nuk plotësohej. Unë shkova për oficer, ushtarak, më pas filluam aktivitetin dhe në fund tani duke parë se kërkesat për punë artizanatit në Gjirokastër po rriten, ndryshova dhe po në këtë periudhë po i kushtohem pak a shumë punimeve të gurit, punimeve të drurit, pikturave të ndryshme. Në fimerin tonë kam bërë laborator të ndryshme portretet e fizikantve, të njerëzve të shquar të artit, kena një toni me rallë. Atere, shkollat e artit ishe shumë të kufizuara. I menin një pjesë shumë e bukur. Më pas pasa filluama me gëndje të ndryshme në gur, me punime me djegje, me pirografi, punime me mozaik të ndryshme. Dhe të këtë gëndje në bërgota, për shumë këtu mund të shifni një Gjirokastrën me një gotë. Rustemi përveç suvenireve të gurit realizon punime në pirografi si dhe portrete të personaliteteve dhe siteve të ndryshme. Rustemi thot se arti është pasion dhe ndjen kënaqësi ku realizon dhe krijon. Ai pohon se ka interes dhe kuriozitet të lartë nga ana e vizitorve vendas dhe të huaj. Turistët më tepër preferojnë pjesët karakteristike të Gjirokastrës, sidomos kulmin e Sahatit, preferojnë më tepër simbole tona, pasa dhe portretet tyre. Unë kam bërë dhe portretet tyre, le vilat e tyre, shtëpit e tyre, ja kam bërë në gurë, më kam nënë foton dhe ja kam punuar. Kur kam pas ko, që kam qëndruar disa orë, i kam punuar, për shumë një shtëpi karakteristike, një diçka të vetën që mund të kenë. Kërkesat e turistëve janë nga më të ndryshmet. Problemet e artit të japin kënaqësinë, të japin kënaqësinë më tepër çlodhjen kur të huajt të vlerësojnë për punën që bën. Dhe më tepër kjo është një kënaqësi shpirtërore sesa materiale. Kur arrin diçka të bukur të mirë. Artizani Majko nëpërmjet mikrofonit ton apelon ndaj organeve përkatëse që të ketë më tepër përkushtim ndaj artizanëve, pasi artizanati është traditë, histori dhe identitet për Gjirokastrën. Për mua kryesori është bundeti njerëzit. Bundeti njerëzit për të krijuar atë që dëshirohet punën e zejeve dhe të artizanit në Gjirokastër, e cila të themi të drejtën në shpak në numër dhe pohtes breziri këto profesionin ti nuk i dashuron ose të themi drejtën nëse këto duan të di. Meritjen e turizmit doli kërkesa për artizan, doli kërkesa për zejet ndryshme, sepse turistët që vinë në Gjirokastër duan të shikojnë diçka dhe të marrin një suvenir të punuar nga artizanët e mirëfillt dhe jo gjëra të improvizuara në tregun kinez, siç ka shumë. Për këtë duhet të mendohet më mirë që në drejtim të zeve të punohet më tepër dhe të promovohet nëpërmjet
brezi të ri, qoftë edhe në përmjet ngritjes disa, ose mbështetjes disa specializimeve të brezi të ri, për të mësuar zejet tradicionale të Gjirokastrës. Sezoni turistik veror ka bërë që Bashkia e Përmetit të nisë ndërhyrjet në zonat të ndryshme të qytetit dhe njësi administrative, ndërkohë që kërkon nga banorët mbajtjen pastër të ambienteve të përbashkëta pasi në të kundërt për të gjithë shkelësi do të aplikohen masa administrative. Drejtoria e shërbimeve publike në Bashkinë e Përmetit gjatë kësaj periudhe ka në fokus të punës së saj pastrimin e mjediseve të ndryshme të cilat janë ndotur nga mbeturinat. Në këtë bashki edhe pse janë vendosur kosha si në qytet ashtu edhe në zonat rurale, me përjashtim të zonave më të largëta ku infrastruktura rrugore nuk të lejon, sërish banorët tregojnë të papërgjegjshëm, duke hedhur mbeturinat pa kriter në përpërrenj, lumenj, por edhe në anë të rrugëve. Sipas përgjegjësit të shërbimeve publike Petra Gjvangjeli, për këtë fenomen janë marrë dhe do të vazhdojnë të merren masa administrative. Edhe në këtë sektor, kemi ndërmarrë një sër nismash, sidomos pastrimin e mjaft vendeve ku në mënyrë të pandërgjeshme hidhen nga komuniteti ndryshëm, sidomos në zonat e rurale, në përpërrenj, edhe ku aty kemi ndryrë mbi 10-15 herë, edhe kemi qelë gjendje në nivelin e duhur, do më thënë atë që kërkohet, po në këtë drejtim ka shumë për të bërë, pa marrë se neve si përmet e kemi vënë për para këtë punë edhe duke e parë edhe vetë ambientin, e tregon edhe vetë puna që është bërë, po ka akoma për të bërë në këtë, sepse ka vende që njërës pandërgjeshëm i edhin pa kriterë këto mbeturina. Kemi arritur edhe me masa administrative, me gjoba, në për individ të ndryshëm, sidomos në përndotjen e akseve kryesore të rrugës të yrjes në qytet, që nga Kulçyra dhe në përmet, po kështu edhe aksi tjetër nga përmeti deri në tre urat. Ka pasur edhe këte, ka pasur edhe masat mara sidomos me procedim të individve të ndryshme shofera, po kush do qofshin këta. Por mendojmë që sidomos kemi këto 2-3 vjet e fundit, është bërë një punë mirë, sepse e shikojmë që gradualisht po vjen duke u përmirësuar gjendja. Vetë natyrën e relievit të kësaj bashkie, ku ne këtu kemi zona fushore, kodrinore fushore dhe zona malore, disa nga fshatrat që janë në zonat malore, aty kjo sistemimi me drujnë urbane bëhet në përmjet gropave të ndryshme septike që i mbulojnë, ndërsa në për zonat e tjera, pjesërisht, do me dhe nga 35%, 20% të atyre kodrinore, neve e kemi vendosur kazanë, ndërsa në gjithë shatrat e zonës fushore të Luginës janë pajisur të gjithë me kondenierë. Tashmë mbeturinat e hedhura në mjediset të ndryshëm, përveç se si burim infeksioni i dëmshëm për shëndetin e çdo banori, do të jetë një fenomen shqetësues edhe për sytë turistëve të huaj që kanë nisur të vizitojnë Përmetin. Dhe në fund flasim për shëndetin ku vetit e saj të dobishme për shëndetin e njeriu të bëjnë atë të rekomandueshme nga bluzat e barda. Bëhet fjalë për dietën mesdetare të rëndësia e së cilës u fokusua ndër të tjera mjekja kardiologe Jona Leka gjatë emisionit të përjafshëm në RTS Gjirokastra bashkë për një shëndet të mirë. Përmbajtja e lartë në fibra bimore përbën një ndër armët më të mira në kontrolin e sheqerit në gjakë. Dhe kjo është dieta mesdetare, e cila është rekomanduar për diabetikët e jo vetëm nga mjekja Jona Leka gjatë emisionit Bashk për shëndet të mirë në ekranin e RTS Gjirokastra. E pasur me yndyrna të shëndetshme, peshk, drithra dhe varfër në ushqime të procesuara, mish të kuq dhe ëmbëlsira, ajo sjell një sër përfitimesh për organizmin duke mbrojtur nga kanceri, forcon shëndetin e zemrës dhe parandalon bipeshën e diabetin. Trupi jonë është projektuar për të përshtatur me një lloj diete të veçantë që quhet dieta mesdetare. Dieta mesdetare ka element ushqimor kaq të rëndësishëm dhe shmang tërë elementet e tjerë të cilët janë të pak të toleruar nga trupi. Dhe jep një shëndet më të mirë të zemrës dhe ndihmon me mos shfaqjen ose me menaxhimin e mirë të diabetit. Dhe dieta mesdetare do ishte ajo e rekomanduara. Natyrisht që lind pyetja, po çfarë përfshin kjo dieta mesdetare? Në fakt, dieta mesdetare në kudo që mund kërkohen të dhëna mbi të, gjendet. Paraqitet nëpërmjet një piramide. Piramide, po. Me shkallë, me 6 shkallë.
Kjo piramid ka të vendosura në secilën nga shkallët e veta një grup ushqimor. Ushqimor. I cili është më i preferuar në pjesën e bazës dhe duke shkuar drejt kulmit, preferohet që ushqimet që përfshihen në grupet në vijim pra drejt kulmit të përdoren në sasi sa më të pakët. Më të pakta, po. Baza e saj përbëhet nga ushqimet integrale. Do të thënë produktet integrale, miellit, të miellit integral, orizi integral. I cili përmban sasira të larta fibrash dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pjesa e fibrave është shumë e rëndësishme. E tham për tërë motivet që përmendëm më parë. Në shkallën e dytë kemi fruta perimet. Mund të konsumohet çdo gjë që është frut dhe perime. Jo e shtrydhur, jo e përpunuar. Më mira do ishte jo e skuqur, jo e sheqerosur, por ashtu si që është. Në shkallën e tretë janë vajrat, ku preferohet vaj i ullirit është kryesori. Sidomos ekstra i virgjër, ai do ishte më i miri. Mirë, po. Pak nga pak, produktet e detit, peshku, peshku do ishte një zgjidhje e përkryer për të qenë bazë dietës ushqimore, sidomos tek pacientë që kanë filluar të vuajnë me sëmundje të zemrës, të diabetikët, por edhe në shumë sëmundje të tjera. Por edhe në përditshmërin ton për të nënaruajtur nga problematika të mëtejshme. Mbi, kemi vezën djathin bulmetin ushqime që përmbajnë edhe yndyr, edhe laktoz, edhe sheqer. Dhe në fund fare ushqimet jo të preferuara. Ose të preferuara në sasi të pakta. Ku hyn ushqimet e ëmbla. Në janar të këtij viti, dieta mesditare është shpallur për të 5-tin vit radhazi si më mira në garën vjetore të dietave. Kemi ardhur në fund të për të ditari informativ lajme, është faleminderit që ndruat në të shëgjiro kastra, bashkë ndajemi këtu dhe këllë në shëqorin e programe tona në vim, që këmë të kanë qënë, në rëpashë.